Lezha Çelli si parin e aktiviteteve festat në Lis duke i dhëruar qytetarve një mundësi ndryshe për festat e fundvitit. Nisma u ndërmorë nga një grup të rinj lezhian duke sjell një tjetër gjallëri. Kryetari i bashkisë së Lezhë Zoti Fran Frokaj tha se ky organizim i veçantë është një ftesë për të gjithë qytetarët që të bëhen donat pjesë argëtimit, teksa kujtoi se bashkia nuk ka shpenzuar asnjë taks të qytetarve për këtë atmosferë. Natyrisht gjithë lezhanët e tjerë do të vërtet i falenderoj për këtë festë të kafshme që po vjen. Unë uroj që të ketë begati, që të ketë më shumë gëzim në familjet e tyre dhe që uroj, meqense është funi i vitit, afërsisht, të uroj që në vitin që vjen të ketë më shumë punë, prosperitet, mirëqenie dhe gjithë të mirat në familjet e tyre. Jo, nuk është kosto, kosto është zero. Kjo është e bërë gjitha nga bizneset vetë. Thjesht bashkia ka qenë disponibile për t'i ofruar ambientet, për t'i ofruar vendet e lidhjes së energjisë elektrike, por asnjë gjë tjetër. Qytetarët ishin të shumtë teksa sfiduan temperaturat e ulëta dhe duke patur mundësinë për të shijuar produktet bio. Është një ambient shumë festiv, mjaft i dashur për gjithë qytetarët e Lezhës. Në fakt është një gjetje shumë e lezetshme për faktin sepse për çdo njësi administrative, tu kemi nga një shtëpisë të vogël ku secila zonë shpalos ato produktet e veta. Kur ka atmosferë dhe gjëra më të bukura, rakia është e mirë. Edhe rakia është e mirë, shoqëria po si po, pak thot po ja kalon mirë. Atmosfera e festave të fund vitit ndihet kudo në Lezhë, ndërsa këtë vit të sheshi administrativ mori tjetër pamje, me pemën shtrembër, shtëpizat prej druri dhe dritat shumë gjyrëshe.